Mishtë Rreze Dielli, ja ku jemi në apsiren më informuar, më i sigurt. Kam këtu pranë si gjithmonë zotin Gzim Hoxha, ekspert për aksidentet rrugore, me të cilin ne një ditë në javë bëjmë biseda të vlefshme për sa i përket rrugëve tona dhe gjithë problematikat që lidhen me to. Zoti Gzim, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni këtu edhe këtë javë. Në fakt kemi shumë për të diskutuar gjithmonë, do të mundohemi që t'i referohemi fillimisht shqetësimeve të qytetarëve dhe çështjeve që janë të nxehta që shpesh janë publikuar edhe nga media. Si ka qenë bilanci kësaj jave që lan pas? Po përsëri ne kemi pasur aksidente, aksidente realisht kanë rënë në totalin përgjithshëm tyre rreth 13-15%. Kjo shifër kuptohet që nuk është fikse sepse ndryshon nga koha në kohë, pra një ditë mund të ketë 2-3 aksidente, një ditë mund të, po këtu luhatet me fjalë ka një përmirësim të gjendjes. Madje vendosur në rrugë dhe disa policë prej kartoni ose makina prej kartoni, të cilat në mënyrë instinktive njeriu kur i shikon reagon se mendon se është policë. Është shumë pozitive kjo që kanë bërë, është eksperimentuar në Rumani para një 3-4 vite. Ka dhënë rezultate pozitive? Po, në Rumani ka dhënë rezultate shumë pozitive. Them që do t'japi edhe këtu këne, sepse instinktivisht njeriu kur shikon një mjet ose një mjet polici ose një polic, pavarësisht se ai shpreh kartoni, nuk është gjendje ta perceptojë dot. Në distancë, po. Në distancë ul shpejtësinë dhe në këtë rast ne fitojmë, se njerëzit ulin shpejtësinë dhe nuk ecin me shpejtësi te normat lejuara. Pra kjo është shumë pozitive. Një nismë mirë. Pra është një nismë mirë që duhet përkrahur dhe duhet thën fjalë më të mira për ata që kanë vënë zbatim këtë lloj këtë metodë, ide, këtë metodë. Por gjithsesi ne kemi pas goxha të aksidentuar, kemi pas një pesë të aksidentuar në fier ku një drejtues mjeti është përmbysur, është ka hyrë në përplasje me makinë tjetër dhe janë plagosur 5 pjesëtarë të një familje. Ajo që më bëri përshtypje, nuk e di se sa është sakt, një televizion titra thoshte 74 vjeç. Pra mosha e drejtuesit apo? Po, mosha e drejtuesit 74 vjeç, më duket pak çfarë mund të thotë? Ndoshta mund të jetë lapsus i televizionit, por nëse është lapsus i televizionit s'ka ne problem. Po, nëse po, ka qenë e vërtetë 74 vjeç të drejtohesh automjetit. Duhet parë sepse në kodin rrugor përcaktohen sakt të gjitha gjërat dhe gjithë analizat mjekësore që do bëjnë njerëzit kur kalojnë me grup moshe, ka çdo 5 vjet, çdo 2 vjet, pra duhet të kalojnë këtë test sepse shisat kanë aftësitë e tyre, ato bien me kalimin e kohës dhe pastaj kuptohet që nuk e gjen ti perceptosh drejt problemet, nuk i shikon të bie shikueshmëria, të bien veprimet e tjera, një stik të këto dhe pastaj përfshihesh në aksident dhe e pasojnë e son vet ose pse persona të tjerë që të të si kemi ne tregulluar këtë pjesën e moshës të grup moshave? E kemi, e ka kod rrugor të përgjigjuar sakt. Pra nuk është ky problem, problemi është se sa i nënshtrohen njerëzit këtyre kontrolleve. Mund ta themi shkurtimisht si është në kodin rrugor dhe si. Po në kodin rrugor është një në 10 vjet duhet dhe mbi moshën 50 vjeç pastaj është një në 5 vjet, mbi moshën 65 vjeç është një në 2 vjet. Pra ka një diapazon më shori kontroll, do të bësh kontroll mjekësor, do të shikosh, dëgjon, nuk dëgjon, shikon, si ke shqisat, më qëllë është një kontrol mjekësor. I domosdoshëm. Jo kontrol dhe i njohurive, se njohurit kuptohet që presupozohet që ka fituar, por është kontrol mjekësor për të pak të shqisat se si veprojnë. Në fakt, ne edhe këtë javë kemi pasur mjaft qytetarë të shqetësuar, të cilët na kanë zbuluar çështjet e tyre, problematikat për kace. Në fakt, jemi munduar që të përqendrohemi tek ato më të rëndësishmet. Për shembull, një qytetar është i shqetësuar që nuk merr dëmshpërblimin dhe kjo nuk është gjë e re, sepse shumë qytetarë na telefonojnë që nuk marrin dëmshpërblimin, por këtë nuk e merr për shkak se nuk ka një vendim nga prokurori i çështjes. Si qëndron kjo? Kjo si problematik. Marrja mos marrja dëm shpërblimit ka shumë faktor, ne kemi dhe kemi shpjeguar realisht. Po për këtë shkak që po flasim. Tash këtu ka një problem që në bazë të ligjit 10076 thuhet një ndër kriteret për të marrë dëm shpërblimin është domosdoshmëri që të kesh vendimin e gjykatës formës prerë për fajtorin. Pa? Pra presupozohet që përplasen dy makina dhe nuk është ndarë fajësia se kush e ka. Pa? Pra ka shoferi A apo shoferi B. Pra që është i siguruar në kompaninë X apo Y. Pra në këto kushte, pa u ndarë kjo lloj gjëje, askush nuk mund të, pra kompania nuk mund të paguajë dhe është normale. Atëherë në ligjin 10076 thuhet që duhet të kesh vendimin e formës prerë të gjykatës ose vendimin e prokurorit. Sepse kur ndodh një aksident, pasi shkon grupi i hetimor në vendin e ngjarjes, bën dhe disa procedura të tjera, pra bëhet një hetim. Që shikohet gjendja shëndetësore e personit dhe nëse personi
pra kush kanë dosje në prokurori, prokurori bën lëshon vendime për të bërë ekspertizën mjekoligjore dhe ekspertizën autoteknike. Njëra është për të përcaktuar shkallën e dëmtimit qytetarit që ka qenë në aty, nëse përbën vepër penale ose jo, dhe një tjetër është vendim për akt ekspertim autoteknik për të nxjerrë përgjegjësinë midis drejtuesve të mjeteve. Po. Kjo ndodh. Tashti qytetari ka problem sepse nuk merr dot vendimin e prokurorit. Pra nëse prokurori nuk shprehet me vendim, pra ka hyrë në praktik, në këndvështrimin tim është nuk është sakt, megjithatë le ta gjykojnë ata që kanë kompetencë për të gjykuar, që prokurori nuk bën akt ekspertimi autoteknik. Pra nëse thotë më vjen akti ekspertimit mjekoligjor që është plegosje lehtë, unë nuk bëj ekspertim autoteknik. Ktu kemi të bëjmë me shkelet rregullat qarkullimit rrugor. Është e vërtetë që shkelet rregullat qarkullimit rrugor, po e ka sjellë një pasojë pra një qytetar është dëmtuar. Po. Zoti Gzim, kemi një telefonat, të dëgjojmë një herë një shqetësim të qytetarëve që po na telefonojnë dhe vijojmë më pas sërish të çështje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Cili është shqetësimi juaj ose problemi që keni? Atëherë, un para disa ditësh bashkë të fejuarin tim pësuam një aksident në fakt, po ekspertiza mjekoligjore ndonjë si dëmtim të lehtë, ndërkohë që për ne domethënë nuk kishte dhe prokuroria nuk e më përsi për domethënë pjesën e dëmshpërblimit, nuk e din për ne do të kishte dëmshpërblim, atëherë çfarë dëmtimesh keni pasur? Çfarë dëmtimesh keni pasur? Lëndime fizike, syrje, këmbë, diçka tjetër. Syrje. Mirë, faleminderit. Në fakt ishim duke diskutuar pikërisht rreth një gjëje të ngjashme. Na vjen një rast konkret. Zënjusha, po. Zënjusha e ka dëmtimin, ka një dëmtim që mjekësia ligjore ka klasifikuar plagosje të lehtë. Thyerje këmbësh për plagosje e lehtë? Po nuk kemi mjek ne, është klasifikimi atyre që bëjnë ata. Ka një përkufizim që plagosja e rëndë quhet ajo që në momentin e aksidentit pa marrë ndim humbe tjetrën. Në këtë rast nuk e di si i klasifikojnë, se mos marrim sigurisht në ndim të bëjmë gjithçka. Atëherë jemi në këto kushte, qytetari që mund të rindosh edhe një vit me patërica ose thyen kockët e braçinit, kishim në një rast tjetër që kishte thyer kockët e braçinit, ka një vit e gjysmë që ecën me patërica, nuk po përmirësohet për fatin e tij të keq dhe tashi vjen vërdall për të marrë dëmshpërblimin. Pra nëse nuk klasifikohet plagosje rënd, plagosje tij, që unë nuk di se klasifikon mjekësia, qytetari rrezikohet mos marrë dëmshpërblim sepse nuk bëhet akti ekspertimit autoteknik. E kalojnë dhe afatet më sa. Ktu tashi ka mjaft probleme. Ktu ka një gjë. Prokuroria shqiptare nuk është pjesë, nuk është një ishull në oqean. Absolutisht jo. Është brenda territorit të Shqipërisë dhe duhet ta zhvillojë gjithë legjislacionin. Pra nëse thuhet në ligjin 10076 vendimi i prokurorit për shkallën e kësaj, prokurori duhet ta shprehë këtë. Pastaj çështën mund mos fillojë çështën penale. Dhe mund mos e regjistrojë si çështje penale sepse ka plagosje të lehtë dhe nuk ka vepër, por ama gjithë të hetim do ta përfundoj. Marrim rastin më vulgar që ai është plagosje, del plagosje e lehtë, rasti, por mas 2 vjetësh nga veprimet operative që bën policia, del që ky drejtues i mjetit tjetër pas ka goditur në mënyrë të qëllimshme këtë personin. Po. Pra, prandaj duhet hetimi duhet mbaroj i plot, pra prokuroria duhet ta mbaroj hetimin me të gjithë elementët e saj. Pastaj fillestar para prak. Pastaj kjo nëse nuk qëndron e pushon. Unë nuk do të jap mend prokurorisë, kuptohet, sepse aty ka njerëz mjaft kualifikuar, edhe unë nuk jam në eksperti e kësaj fushe, por këtë e di kushdo. Pra një hetim i plot duhet bër. Pra është sakatuar një njerëz, ka ngelur njëri me i këmbë, ku ta diun se çka ka, dikush humbet aftësitë për punë, dikush del plagosje lehtë për fillimi dhe mas 3-4 muajsh në shtrohet në spital, ne pat bile një rast. Pasoja të tjera. Po patëm një rast ne në spital, ke qenë traumës, erdhi një vajzë që ulurinte. Dhe e pa atë urgjencë, por kjo ka qenë ta para ca ditësh këtu. Pra ai kishte qenë para ca ditësh në aksident rrugor dhe ishte rikthyer. Pra çështja e saj mund të jetë kaluar policisë për ta trajtuar drejtuesin e mjetit si person që ka shkel rregullin e qarkullimit rrugor, por në fakt vajza tashi duhet të vi vërdall një 3 vjet ku ta dijon që të provoj fajsinë, të ndaj fajsinë për gjyqje dhe mas 3 vjet është bërë 4 vjet tjera luftë për të marrë dëmshpërblimin, 7 vjet. Tashi shtrë pyetën a janë gjallë ta njerëz mas 7 vjetësh? Pra me fjalë jemi në një situatë që unë do të thosha që kjo kërkon një rakordim dhe kjo kërkon një
një, edhe një zgjim të ndërgjegjes. Po, pra nuk po duhet. Po kthehet në precedent nga ato raste që ne po tregojmë, që ka një gjendje përgjithshme në këtë. Jo, kjo nuk duhet që kur ti ndodhi prokurori në shtëpinë e tij, ta analizoj këtë dhe thotë jo, paska drejt duhet dhën ky vendimi. Kur ti ndodhi, po kjo nuk është normale. Po si ka mundësi që veprohet kundra asaj që është e shkruar? Jo, prokuroria me anë procedurale është në rregull, sepse thotë për mua derisa s'ka vepër penale, unë nuk e regjistroj procedimin. Do të thonë teorikisht nuk ka shkelje, le ta quajmë kështu. Por ka një ndërthurje të dy problemeve, pra qytetari duhet marrë dëmshpërblimi sepse legjislacioni në Shqipëri ndërthurohet, qytetari duhet marrë dëmshpërblimin. Prokurori thotë unë nuk shprehem, thotë sepse ai duhet shprehet realisht. Pra do t'i marroj këto akte, pastaj nëse mas i marron këto akte. Ktu ka një problem, prokuroria nuk ka lek, e thon shqip, se ka shumë akte të papaguara, por problemi është diçka tjetër. Le të dilet me IVKM, le të dilet me gjë që lek do të paguajë qytetari. Pra më mirë qytetari të paguajë sa lekët, as zgjidh problemin, se sa të vi vërdall 3 vjet e 5 vjet. Kemi edhe një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje zotëri, faleminderit që po telefononi në Rreze Dielli. Cila është pyetja juaj? Do të më fol direkt me gëzimin. Patjetër, është këtu në linjë, po ju ndjek, po ju dëgjon. Po, kur mund të fol direkt? Ja, mund të flisni tani se ju dëgjon, jemi po, në transmetim, po. Alo? Alo? Po, me sa duket ka rën linja. Kemi një problem teknik. Dhe një pyetje të fundit, fakti që prokuroria nuk shprehet, nuk është shkelje? Prokuroria, nëse veprimet do të bëhen, pra këto dy veprime, të dy akte do të bëhen në kohë paralele, unë jam dakord, po nëse vonohet akt ekspertimi autoteknik, për shkak që dali ekspertiza mjeko-ligjore, që të mos filloj çështja, këtu tash nuk e di, janë vërtetime procedurale, po megjithatë, derisa me fjalë në fund fare, e gjithë kjo histori që diskutojmë ne, ligjet dhe stërligjet që kemi ne, aktet normative e tjere tjere, janë funksion të qytetarve. Pa. Për faktin që kjo e pengon qytetarin, kjo duhet parë, se qytetari humbet dëmshpërblimin. Pra në fund fare ne kemi institucione, prokurorinë, gjykatën, këto, që të shërbej qytetarve. Pa. Pra kur qytetari pengohet, duhet gjetur zgjidhja. Pra nëse prokuroria nuk ka lek, le të nxjerrë vendim. Ti paguaj vetë qytetari që do të bëj atë, le të bëhet shtesë fondi, nuk jam unë personi që jap zgjidhje të gjitha problemeve, por nuk është normale. Kjo rreshtohen njerëzit tashi, presin dhe po nuk e zgjidhin dot. Kjo është në këtë mënyrë, siç është futur në këtë kolaps, nuk zgjidhen. Plagoset e lehta nuk do zgjidhen më. Po. Po sepse fillojnë që tek fakti se si klasifikojnë mjekët plagoset e lehta apo të rënda, çështje penale. Jo, nuk kam gjendje të shpjegoj. Jo, ne thjesht mbrem pyetje, pastaj përgjigjet. Sigurisht janë personat kompetent që merren me këtë punë. Dim që keni pasur dhe si Konfederatë të Sigurisë Rrugore keni pasur një takim me ministrin Haxhinasto. Mund të zbulojmë disa detaje për çfarë u diskutua, çfarë ndoshta nëse është marrë një çështje në ndoshta në diskutim ose nëse është marrë në një vendim ose problematikat që janë ngritur fundit nga ana juaj së shoqërisë civile paralelisht me autoritetin përkatës. Po. Ne nuk kemi rreshtur përpjekjet tona për të shkuar në fund gjërave, për dhënë kontributin ton ndaj qytetarëve. Dhe për këtë kemi kërkuar edhe një takim me ministrin e transporteve, zotin Haxhinasto, për të shprehur shqetësimet që kemi ne, natyrisht që marrim ne nga antarët e shoqatës tonë, nga antarët e nëntë shoqata që bëjnë pjesë në Konfederatë, dhe për të thënë që këto probleme kërkojnë zgjidhje. Realisht ministri u tregoi gatshëm. Ne morëm kontakt me të, i rështruam problemet, ka disa problemet të mbartura që me të vërtet nese do t'jen shqetësuese për qytetarët. Është një vendimi i Këshillit e Evropës që në janar të vitit 2015 të gjitha mjetet e shërbimit transportit urban, mjetet e shërbimit transportit publik dhe mjetet e transportit mallrave, drejtuesit e tyre nëse nuk kanë një certifikat teknike, profesionale, nuk mund të qarkullojnë në vendet e Komunitetit Evropian. Kjo është në vitin 2011. Pa. Por kjo gjë ka fletur gjumë në përsiftare. Pa. Pra e thënë sakt. Tashi, ajo kërkon një rrëth 260 orë mësim. Atërë shtrojt pyetja, a kemi në kohën e nevojshme si kur ta fillojmë dhe sot këtë punë që në një janar njerëzit jenë të kualifikuar për këtë? Dhe, nëse në Europë, për shumë, mund të ketë forma të ndryshme, në Europë edhe mund t'i njofi, por ne
jemi vetë ndërgjeshme, kemi trajtuar kaq herë që drejtuesit tan nuk bëjnë trajnim të mirë në autoshkolla. Pra ne nuk kemi cilësinë e lartë, prandaj kemi shumë aksidente. Po, kemi diskutuar. Duhet t'i themi këtë. Ne nuk kemi komisione të aftë, po vetë kualifikuar, madje do thosha edhe të korruptuar, që japin këto leje të drejtimit. Po. Se ka persona që janë fare Shqipëri dhe marrin leje drejtimi. Po. Pra, të gjitha këto të çojnë aty që nëse të tjerët kanë nevojë për një filtr, unë do thosha që ne kemi nevojë për 2-3 filtra. Po. Sepse del një makinë jon jashtë shtetit, përfshihet në një aksident dhe pasojat e saj vjen një kompani sigurisë që është 800 mijë euro. Po. Pra, sepse bën hatan. Pra ne nuk duhet të ndalemi deri këtu. Ne duhet ta bëjmë, ja të shtrua ministri problemin, ai e mirëpriti, u treguai gatshëm, ne edhe për marrëveshjet, edhe për kodin rrugor dhe për shumë probleme të tjera që diskutuam, me fjala ai ishte shumë i hapur që ne të kontribuonim dhe të bashkëpunonim. Mirë, zotë Gzim, unë edhe sot ju falenderoj, besoj që shumë valet e falenderime merre dhe nga ana qytetarve për çështjet që ne diskutuam, shpresoj që të kenë marrë një orientim në lidhje me atë që ne tham, po sigurisht ajo që varet nga analiza dhe që varet nga ne, ndërkohë që sigurisht që kjo bisedë është dhe një tërheqje vëmendje për autoritetet përkatëse, për çështje që janë të pasgjidhura dhe për problematika që tashmë janë kthyer edhe pse jo në precedent. Faleminderit që ishte sot këtu, ju falenderoj, ju pres sërish javën tjetër. Miq të Rreze Dielli dhe unë falenderoj që na ndoqët dhe sot në hapësirën më informuar, më i sigurt.